Moti është ngrohur dhe dielli shkëlqen në këtë fund prilli. Mjafton ky fakt që në plazhin e Durrësit të nisë shitja ambulante e artikujve të plazhit. Pavarësisht faktit se ende asnjë pushues nuk duket gjekundi, shumë njerëz kanë sajuar disa karroca, të cilat i kanë përshtatur me një mjet të thjesht motorik. Karrocat e mbingarkuara me lloj-lloj artikujsh plazhi janë shpresa për mbijetesë e këtyre njerëzve, që për një javë ata kanë dalë përgjatë plazhit në kërkim të blerzve që nuk duken gjekundi. Këtë gjenje s'kem gjënë të rëzija, sefta as nuk shofim gjënë të rëzija. Po nuk as një plazhist, nuk ka filluar plazhi? S'ka filluar akoma, jo. S'ka filluar. Ka shumë si këto tezga televizshme për gjatë plazhi? Ka se ato për hall dalin, gjithë se cili për hall dalin. S'ka punë. T'kishte punë, shkon i bën hyzmetit një punë, shkon e merri rrogë aty edhe në Elmenjë, një të dalë shtu. Me borgje. Sa lloj artikujsh tregtoni këtu? Plazhe, të artikujt e plazhit, gjitha. Me borgje. Kjo punë nisë në maj dhe përfundon diku nga shtatorja, apo jo? Shtator, po, dherë ka 15 shtatore, shtu. Prisim me padurim me ardhjën e sezonit dhe ardhjën e pushuve. Me padurim, po, gjonë të rezi nuk shofim, po vinë me gjepa bësh, me gjepa thot. Për i sa ditës keni dalë në punë? Kem një muaj që kem dalë këtu. Shi, po, shi, këtu kemi dalë. Që në prill, që në fillim prillit? Po, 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 po. Që në fillim prillit. Po pushue, zdukon apo ende është herët? Ja, las ka fillu e jo. Ato po presim, po. Për i sa vite shmeresh me tregtin ambulante në plazh? Për zotën, 5 vjet po. 5 vjet po, që kam fillu e. 5 vite. Ka rënë fitimin në krahasim me vitet e shkuara? Ja, komplet, për dit ma funosjes, për dit ma poshtë. Numërohen me qindra familje të cilat sigurojnë mbijetesën vetëm falshitjes ambulante në stinën e nxehtë. Të tilla karro mund të gjesh kudo, që nga gjiri i Lalzit në veri, si dhe përgjatë të gjithë gjatësisë së gjirit të Durrësit. Sigurisht që përqendrimi më i madh i tyre gjendet me sektorëve Teuta dhe Ileria, pasi aty ka një turizëm vërtet masiv gjatë stinës së nxehtë.